Pas më shumë se një javë liri totale ku pothuajse gjithçka i është rikthyer normalitetit, inspektorati shtetëror shëndetësor ka zbritur në terren, ku nga kontrollet e kryera kanë konstatuar se bizneset nuk respektonin protokollet e sigurisë, çka reflekton edhe një numër të lartë infektuarve. 250 biznese janë gjobitur nga 68320 inspektime total. Toleranca jonë do jetë zero ndaj çdo subjekti, paralajmëroi Vjollca Brahu, drejtori i SHSH-s. Inspektorati Shtetëror Shëndetësor ka kryer 67320 inspektime gjatë gjithë kësaj periudhe për të parandaluar përhapjen e COVID-19-s. Kemi vendosur 205 masa administrative për të gjitha subjektet të cilët kanë qenë në shkelje për të gjitha protokollet të miratuara nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë. Ne kemi qenë në teren në të gjitha këto subjekte, por shikojmë një shkujdesje nga ana e subjekteve për masat mbrojtëse, si që janë maskat dhe dorezat. Ne kemi qenë çdo ditë në teren, i kemi këshilluar këto subjekte, por nga dita e sotme toleranca jo do jetë zero dhe do ndryshkohet çdo subjekt i cili nuk i zbaton këto masa dhe i bëj thirrje të gjitha subjekteve për marrjen e këtyre masave për të parandaluar përhapjen e COVID-19. Konkretisht në qarkun Shkodër janë vendosur 3 masa administrative.